Thënie nga psikoanalisti I mirënjohur botëror Carl Gustav Jung. Carl Gustav Jung ishte psikiatër, psikoanalist, antropolog, filozof dhe akademik. Citojmë disa prej thënieve të tij. Qëllimi vetëm I ekzistencës njerëzore është të ndezim një dritës të vogël në errësirën e qenies son. Problemi I dashurisë është një nga vuajtjet më të mëdha të njerëzimit, dhe askush nuk duhet të ketë turp të paguajë sa I takon. Çdo lloj varësie është e keqe, qoftë droga, alkooli apo idealizmi. Gjithçka varet nga mënyra se si ne I shohim gjërat dhe jo nga mënyra se si gjërat janë në vetvete. Është rëndësishme dhe shëndetshme të flitet për gjëra të pakuptueshme. Mendja krijuese luan me objekte që I pëlqejnë. Mbijetojmë me gjërat që marrim, por jetojmë me gjërat që dhurojmë. Nuk ka gjë më të vështirë se të durojmë vetveten. Përgjatë rrugëtimit të jetës, takojmë vazhdimisht veten tonë në mënyra trajta. Quajmë të lumtur ata që përmes përvojës kanë mësuar të përballen me të këqijat e jetës, pa u mposhtur prej tyre. Gjëja që ti mohon të nënshtron, gjëja që ti pranon të shndron. Barra më e rëndë që një fëmijë duhet të mbajë është jeta e pajetuar e prindërve të tij. Kush I shmangët gabimit, I shmangët edhe jetës. Duke kuptuar të pavedishmen, çlirohemi nga sundimi I saj. Unë nuk jam ajo që më ka ndodhur, unë jam ajo që zgjedh të bëhem. Derisa të mos e bësh të vetëdijshme të pavedishmen, ajo do të drejtojë jetën tënde dhe ti do ta quash fat. Ku shikon jashtë ëndërron, ku shikon brenda zgjohet. Ai që mendon se je të pengon të bësh ai që je vërtet. Vetmia nuk vjen nga mungesa e njerëzve rrotull, por nga pamundësia për të komunikuar gjërat që për ty janë të rëndësishme.